Po. Qysh i thu shefit jo, pa i thonë jo? Shefit nuk i thu jo, po s'e kryn punën. A jo s'i thu, veç s'e kryn punën. E mirë kjo, po, okej, interesant. Faleminderit shumë. Të shëndes, se pas na menu këto hiç. Një koment është në YouTube, qysh i thu shefit jo pa i thonë jo? Ja. Ti mirë e ki, po s'është ashtu, kjo është njëna prej thanjeve të mia të preferume. Unë shefit i tham, po, e kryna, është mos tani. Qajo është joja jote? Po, qajo është joja jeme. Okej. Faleminderit shumë. Po. A qet pi punës, a s'qet nuk ka lidhje mas ne? Po. Ah, do më thonë, me ti ki kejt tjetër ka, aty veç po. Shumë e mirë kjo që kjo, faleminderit. A fjala e famshme kësmet. Kismet. Qa më pëlqen që kjo? Kismet, kismet. A që tasha me njëherë? Edhe që kjo pëlqen shumë. Faleminderit, përshëndes. Po, shef, jam e tretin, jam e tetin. Tu qëllu edhe i treti edhe i teti e dile. Bravo, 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 po më pëlqen. Shnosh, se ka i bëhen. Që kjo tamam jo është. Do më thonë, veç nëse se kupton shefi. Shnosh se kejt bohen.